Produktet kosovare janë ekspozuar në panairin më të madh të ushqimeve në Paris. Në kryeqytetin francez, krahas 109 shteteve, prodhuesit nga Kosova prezantuan mallin e tyre. Aty një kënd ishte rezervuar për Devoli Corporation e për produktet si uji rrugova, Frutomania, Fruteksi, Elkos e disa kompani të tjera. Si për marësit kosovar, thanë se prodhimet e tyre u mirëpritëm fort nga vizitorët. Në këtë panajrë, ku marim pjesë 109 shtete dhe rrëth 7.020 shtande, kompania jonë, interesimin në shtandin tonë kanë qenë tepër i madhë këto dy ditë e para. Se ky panajrë ishte i suksesshëm, e thanë edhe përfaqësuesit e MC Losit duke të reguar për rezultate konkrete. Me një organizim shumë të mirë, e cili është si vjetë, ne si kompani veç se kemi vënë kontakte me kompani të ndryshme të botës, si që është vendet e Afrikës, Azis, Amerikës, e gjithashtu kompani të ndryshme nga Evropa, ku edhe presim rezultate konkrete në plasimin e produkteve tona në këto tregje. Pavata tha se mjelin e tyre tani e përdorin edhe kompani të njohura globalisht, përfshirë rjetet e kompanive KFC dhe Domino Pizzas. Po ashtu, interesim nga të huajt pati edhe për shijet e kafeve të prodhuara në Kosovë nga Devoli Corporation. Ky panajër që ka nisur të dielën do të vazhdoj deri të enjtën.